A ka bërë dhe kriminier mas fazit? Me Gjema? Ja. Ja, ja, s'ka bërë dhe kriminier. Ja, ka bërë dhe kriminier. Ka bërë dhe kriminier vetë, si cili. Në veti. A më nuk asë një transmitim kërku në iqë, në dynjo, që pegamina e sam ka bo amin me mas në muzit me Gjema. Ta që i ka ngrejt e spit bashkë, ja, s'ka kërku në iqë. Ata i ka bërë vetë gjithë se cili. Edhe për sunetit dhe me bërë vetë gjithë se cili. Wallahu a'lam. وفي الحرب أسود لا نهى وصقور سميات في السماء صاهرات الخير كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء.